Video muzikore të paraqitura nga Tine In, rrëfime të producentëve të cilët do të tregojnë më shumë lidhur me eksperiencat e tyre përgjatë këtyre dy dekadave në realizimin, eksperimentimin dhe revolucionin që kanë sjellë në muzikën pop shqiptare. Me klipe e rrëfime të cilat nisin që nga Makina e Memorjes, For Estrada e deri tek Merele. Do të kemi mundësinë që t'i zbuloni vetëm në Tine In. Jemi këtu pranë, e cila ka dhe një god ver, duke shijuar artin e vërtet me një god ver, me Romina Rudën, drejtoresh ekzekutive e këti projekti që përfshin dy dekada, dhe në Shqip, zemra dhe shpirti i këti projekti. Po në fakt, drejtoresh ekzekutive nuk e di, por projekti Tain është një projekt i cili është iniciuar nga Boulevard Art and Media Institute, konkretisht nga kuratoria Doni Kacina, dhe më ndej më kontaktoj dhe më tha, okej, okay, kam një projekt tha për të parë videoklipet e viteve 91-2011. Dhe në ka një person që gjithë fëmirin e vete ka kaluar duke regjistruar në kaseta VHS, I'm that old, videot e videoklipeve tuaja shqiptare që mua m'pëlqenin shumë, ishte kështu perfect match. Kështu që ndim, u përpoj që të ndimoj me çfarë mundesha, me kontaktet e njerëzve, me intervistat. Sa të vështirë e ke patur të gjesh ato videoklipet të cilat duket sikur rrjedha e kohës i ka pluhurosur diku andej? Në fakt, duket sikur rrjedha e kohës i ka pluhurosur, por mjaftoi një trokitje në RTSH, një telefonat me Max Production, një telefonat tjetër me Petri Bozon, kështu që Deli Art Association, kështu që le të themi, rrjeti është këtu, kujtesa është këtu dhe mendoj që është shumë mirë që edhe unë i përkas pak a shumë se gjeneratë, po sidomos dhe gjeneratë e re, mendoj që është shumë e rëndësishme që të vijë dhe të dëgjojmë mbi gjitha historitë që fshihen mbas çdo videoklipi. Ne jemi përpjekur që në intervista që po shihni në këto ekranet këtu pas, të jenë persona të cilët kanë punuar për videon, sepse përgjithsisht në videoklipe le ta themi vëmendjen e merr gjithmonë këngëtari. Po ndërkohë ka një ekip kaq të madh pas, njerëz që punojnë me orë të tëra për të konceptuar, xhiruar e mandej postproduar një videoklip. Kështu që ne donim që vëmendja dhe spotlighti këtë herë të ishte pikërisht tek ata. Dhe historitë janë shumë interesante. Çfarë mendon se do t'i sjell Tine In kulturës së kryeqytetit? Një ekspozitë e tillë kaq multimediale, por edhe një ekspozitë që ka brenda saj jo pak por dy dekada art, dhe art të popit shqiptar. Në rreth të parë do i sjellë shumë nostalgji, edhe nëse ka diçka që funksionon gjithmonë është nostalgjia. Kam idenë që të gjithë jemi shumë të ndryshëm, dëgjojmë muzikë ndryshme, shohim filma të ndryshëm, por kur vjen puna tek ato pikat e përbashkëta që kemi që janë zakonisht në këto vitet e parë të fëmijërisë apo të adoleshencës, të gjithë relatohemi me njëri tjetrin. Kështu që kur mendojmë për memorien kolektive në një farë mënyrë të gjithë kuptojmë që jemi njësoj mirë rritur në të njëjtin vend, kemi po të njëjtën kulturë, po të njëjtat këngë. Gjithashtu shpresoj shumë që të sjellë frymëzim, sepse unë për vete jam frymëzuar shumë gjatë realizimit të intervistave për historitë e jashtëzakonshme me mundimin, me sakrificën me të cilat janë realizuar thjesht 3 minuta televizive tek. Në atë kohë kur Shqipëria nuk të ofronte edhe shumë terren, le të themi. Mirë, në këto 20 vite të zhvilluarit të videoklipeve, cilët janë vitet e tua të preferuara që ti kujton edhe më shumë dëshirë? Oh, I'm a 90s bitch. Vdes për vitet 90, më pëlqen shumë letemi mënyra autentike me të cilën kopjohej gjithçka që vinte nga jashtë nga MTV-a, sepse për shembull në një nga intervistat Briz Musaraj i grupit Supernova tregon që shihnin videot e YouTube që kishin këto dritat, thoshte, "Ok, njëri rrinte tek muri dhe i fikte dhe i ndiste dritat për të bërë efektin sepse ishin, ok, ai ishte në fillimet e viteve 2000, nuk kishin këto efekte speciale që në fakt janë shumë të pranishme sot." Ko videoklipet të shkojmë për te i ekspozitës, videoklipet e 2021-shit, si shikon, raport me këto të dy dekadave më parë? I sho shumë të sakta, të ekzekutuara në mënyrë të përsosur. Pastaj se sa e relatushme është përsosmëria, mendoj që është tem tjetër diskutimi. Janë shumë të sakta, janë shumë përsosur. Tojnë më me zemër atëherë, apo tani? Unë mendoj që realizohet gjithmonë me zemër, sido që tjetë puna, por nëse ke në mendje që ta bësh diçka mirë apo ta bësh diçka me dashuri, janë dy gjëra të ndryshme. Ndonjëherë ku bëhen me dashuri dhe nuk bëhen dhe aq mirë, por unë që e shoh nga ekrani e ndjej, unë mendoj që emocioni transmetohet. Gjithmonë emocion. Mirë, për sa ditë do të jetë ekspozita e hapur për gjithë ata të cilët duan ta vizitojnë dhe çfarë do të kenë mundësi ose si mund të vinë, si mund t'ju drejtojnë? Atëherë, ekspozita është sot është 25 nëntor, do të jetë hapur deri në 15 dhjetor. Çdo kush që ka dëshirë mund të vinë në ambientet e Boulevard Art and Media Institute, që është në katin e përdhes, le të themi, të The Steel Creative Hub.
për miqt, për ata që jetojnë në Tiranë, është ku ka qenë Zëri i Popullit përballë, në çik më këtej. Të gjithë ata që do vinë do kanë mundësinë që të shohin në një ambient krejtësisht shumë të lirë, hyrja është e lirë. Jo vetëm videoklipe që ndoshta dhe i kanë harruar prej kohësh, por dhe intervista të cilat tregojnë se si janë realizuar këto video, gjithë historitë që ndodhin pas ekranit, le të themi. Ne falenderojmë shumë edhe shumë suksese në këtë projekt që ka zemrën tënde. Faleminderit.